Sot jemi mbledhur me të gjithë anëtarët e Agjencisë Investigative Stop Krimi, që do shpërndajmë broshura sensibilizuese Stop Dhunës në gjithë rrugët e Shqipërisë, sepse këto kohët e fundit po ndodhin shumë dhunë në familje dhe vrasje në mes të rrugës. Dhe i ftojmë të gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, që të sensibilizohen. Me një herë të njoftojnë policinë e shtetit me numrin 112 edhe agjencinë investigative Stop Krimi, ne do i shkojmë me anëtarët tonë, do i shkojmë me një herë në ndihmë. Ju faleminderit.